Asnjë takim privat nuk më impresionon. Asnjë takim privat. Absolutisht. Ndërkohë, do ndigjohet çdo zë brenda forumeve. Ky besoj, kjo është detyra ime, ky është parim për çdo forcë politike demokratike. Por ata që zgjedhin privaten, zgjedhin privaten, kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ilir Alimehmetin e kam pritur, ka kërkuar takim dhe e kam pritur. Anëtari i kryesisë Salianji nuk ka kërkuar. Ali Mehmeti ju ka sjellë ndonjë propozim, platformë? Për Jo. çfarë keni biseduar? Asnjë platformë nuk ka sjellë, kemi bërë një bisedë.